Të nderuar miq, detar, veteran të dedit, sot në ambientin e shoqatës së detarëve Adrion kemi një mik të veçantë. Një nga veteranët e flotës son tregtare, një nga nostromët emblem të kësaj flote, i cili mbi 56 vjet jetës së tij i kaloi në det. Dhe vazhdon të punoj ende, por ndërkohë vazhdon profesionin e tij të kujtoj të gjithë jetën e tij në det, anjet që ka punuar, shokët, kolegët me të cilët ka punuar. Sot atë kemi këtu në ambientin e shoqatës detare Adrion, edhe po diskutojmë pranijet e tjera. Ai e ka filluar punën në det me motobarkat e vjetra, të cilët kanë qenë të shumta dhe dihet që shumica e këtyre janë bler në Itali nga pronarë shqiptar dhe me emrat, duke vënë emrat e tyre, dhe më vonë, mbas shtetëzimit që u bë në vitin 58, 59, 60, këtyre ju ndrua emri o vazhdo. Këto histori të zgjeruara i gjeni në antologjinë e detarisë vëllimi i parë, por ne sot kemi një personazh konkret i cili do na flasi për një nga simbolet e këtyre motobarkave shqiptare, Ania Kurveleshi. Zoti Murat, është kënaqësi që sot t'ju kemi midis nesh dhe të bisedojmë për anijet të cilët ju keni shërbyer edhe keni kaluar. E pa e fillojmë me anien Kurveleshi ose vllazën Velia, me anien 3 direksha pra, Kurveleshi. Me kënaqësi presim mendimin tuaj, si ju u lidhët me detin dhe si filluat punë ke motobarka Kurveleshi. Fjala për ju. Në ratë parë, falenderoj shumë, dhe më krijon një nostalgji të madhe për detin, se më kam kalu një jetë të tanë, prandaj, kur shoh të anije, mallëngjehem, sepse edhe anijet tjera të kësaj mode, modeli, bota i ka, dhe unë kur shoh ato kujtoj Kurveleshin. Këtu fillova punë për herë të parë në vitin 1961 si muqo. Muqo është faza parë e punës detarit, zanës në ekonomi mund të qërë, të më thonë fillestare. Kjo anije në të kohë ishte një turi me 3 dyrek, shumë e bukur, dhe ishte periudha që diskutojsh që kjo anije të mos nuk punonte më për arsye sepse ishte e vjetër, dhe ishte periudha që edhe do të myte kjo anije, do t'i është përdorimit. Menimi jonë si detar të ishim një, por duke ndigju nga të vjetrit, thoshi që kjo anije mund të riparohet mirë, bota gjeron filma me anije të tillë, dhe ne kantiere jonë është i fuqishëm, dhe riparon bonganie, pse mos e shumë në gjënaf, thashim, dhe thonë, bushim kështu i mohabetesh, se ne detar të rritë ishim dhe nuk e thoshim. Ati kjo, në të periudhë që unë u imbarkova, si person isha caktu në anijet e mëdha, se në të kohë vinte dhe Vlora. Edhe, do më u pregatita për ke anija Vlora, për të imbarku ke Vlona. Për të imbarku ke Vlora në atë periudhë. Dhe ishi 3 Murata, Murat Hyka, Murat Kaja dhe unë Murat Reka. Unë matron emrat aty, shkun shokë një, shqyqyrë dhe to. Ka ishte një rasi, që ti kalove ke Kurveleshi. Po, Kurveleshi në të kohë punonte, ngarkonte dhe shkarkonte anijet në radhë. Anijet të tonazhit madhë. Bëndë vjaggjo pra këtu, nga rada në port. Po, se nuk takoshin, nuk ishte thellësi deti atëre e kompensonte Kurveleshin në radhë.
ngarkonte në Durrës, edhe shkarkonte një si Vlorën të në Aty kanë gjetë 2 marinarë shok vjetër. Kujtoj një shok, 2 shok të mi, Fatos Ficën, që edhe Petit Magjej. Këto 2 marinarë punoshin në Vlorën. Edhe ato priçin anijen të nga lundrimi, edhe gjatë saj periudhe punoshin ke anija, do të thonë, ke Kurveleshi. Edhe mekanik të përkohshëm, do të thonë, në të kohë shërben të Kurveleshi, si të thushe, si një tranzit, pritjesh marinarët, kush do mori lejen, kush nuk është, do të thonë, kërën të një funksion tjetër dhe funksioni kryesor ishte ngarkim, shkarkimi, janë njës vetëm në radhë. Janë njëve të mdhaja. Lundrimet gjata nuk më bë, më pëlqente se një ishte shumë e mirë, shumë e bukur, e punohë me Dru Lishi, Dru i fort, dhe kapiten në atë kohë ishte Gjemal Peku. Me Gjemal Peku në kom punohë dhe me një tjetër Migjenin. Po nëse do të jenë gjithmonë ke Kurveleshi. Po. Pastaj, nga Kurveleshi, kalovan një Butrinti. Nëse këtu ke Kurveleshi, pra ju bët kryesisht viagjo në gjirin e Durrësit. Në gjirin e Durrësit. Nga Rada në port, nga portin Rada. Po. Këtu edhe marinarë tjerë që ti kujton, ose kështu Nostroma, e kështu që ke kjo, sepse ky ka qenë, do më thënë, kur ti shkove muqo aty, do më thënë që muqo se disa e qojnë kështu, për ty muqo është titulli madh. Titulli madh. Do të bëhesh marinar. Ja, kom pas bisedë me kapitenin, Gjemal Pekun, ato lidhjet e para imi kam su. Jo Gamarshe, më tha. Mos lidh Gamarshe. Që do të thotë Gamarshe? Ata përdorshe. Atë terme përdor dhe i. Gamarshe do të thotë ta lidhësh një litarin në mënyrë që kesh vështirësi për të zgjidhur. Dhe lidhjet detashe ishin ta lidhësh, ta shtrëngosh me gjithë forcën që lirohet shumë shpejt. Pra këtu ju mësuat lidhjet. Po, lidhjet. Sepse ju u bët një mjeshtër i lidhjeve. Rënd parë ishte dëshira për profesionin që të bësh detar, po s'pa dhe dëshirë, edhe do të thonë është gjithçka këto ta gjush vetë marinar. Lidhjet janë kryesore, lidhjet detar janë elementet bazë që të formohesh. Një profesion të cilit ju jeni bërë mjeshtër e më vonë, me këto lidhje ju i mësut edhe këto marinarë të kjo qendra e trajnimit që është kjo në Durrës. TS, po. Vazhdove ta ushtrosh profesionin tim, si, po. Sepse më mirë se ty këtë lloj profesioni nuk mund ta dinte askush. Tashti jam 82 vjeç. Poj punime artistike që i përkasin. Por mësimet e elementet e parë i ke marrë aty ke Ania Kurveleshi. I ke marrë nga Gjemal Peku. Kush ishte në Nostroma? Kush ishte në Nostroma atëherë? Në Nostroma mos të gaboj Burhan Burri. Burhan Burri, po. Se i kemi tash unë kam edhe periudha aty ishte e shkurtër e punës. Shkruara këtu se dhe kapiten Elmas Goxhaj më ka dhënë goxha materiale. Na thon drejtën, ai ka shërbyer në motor. Dhe unë jam mbështetur fuqishëm. Do të thënë ke kapiten Elmas Goxhaj dhe ke dokumentat, arkiva që për të përpiluar, do të thënë, historinë e motobarkave. Por ju jeni dëshmimtar konkret, okular, se si ju keni jetuar. Po kështu një marinar, si jetonte në këtë? Si jetonte? Si hante, si flinte, si në këtë anijen, në këtë motobarkën? Marinar, ne kishim një kod, 130.000 lekë, 130 lekë, ishte kota, ushqimore, edhe me kuzhinë, do të thonë kuzhinjeri, gatunte me ushqimet nuk kanë qenë të qira, do thonë drejtën, ushqimi ishte i mirë. Po aty kushtet në anije pra i kishit që të gatonit, edhe të flinit. Anijet kishin radiotek... Ishin moderna. Ishin të mira. Kjo ishte një anije italiane, në fakt, prodhim italian. Pavarësisht se kjo është prodhuar në Molfeta në vitin 1942, por italianët ta pranojmë atë fakt që janë mjeshtra të ndërtimit të këtyre anije. Dhe ju patët fatin që e filluat me këtë. Kjo një me Dru mund bësh diçka, mund bësh një anije simbolike edhe për portin tonë. Ke dera portit kjo mund bësh një diçka.
ose ke hyrje Ke Durrësit. hyrja Durrësit, po, do të bësh një diçka. Ku të gdhendeshin emrat e marinarëve të Anijes Kurveleshi, por dhe krejt të gdhendesh me zjarë, edhe krejt marinarëve dursak. Po. Kjo do ishte gjë më Gjë më e bukur bukur. për qytetin tonë. Dhe ne do ta kompensoshim gjithë me qepje, me nyje të bukura, Me punime detarësh, me gjëra pa fund. që kur të vete një huj i jashtëm, thoshe me të vërtetë që ka pas detar. Kjo do mblidhte sot me mirë turistë në ditë. Pa. Po ne nuk kemi ditur të mbajmë. Gjën e bukur, gjën e veçantë. Tashi, unë do të uroj shumë jetë e shënet që e filluam tregimin tanë, se ne do bisedojmë dhe për anije të tjera, e filluam me këtë anije. Mu një di pishman që nuk lundrova me këtë anije, sepse ishte... Këto ishin lundrimet shkurtra, që kishte këtë destinacion. Sepse ajo drejtoria flatë si kishte vënë këtë destinacion. Pastaj, nga kjo anije kalova ke Butrindi, një 500 tonqe. Do flasim veç për ata. Por unë doja ato impresionet tënde për këtë anije kaq të Po, bukur, te edhe me kompetencë. që shqiptarët e kanë patur dhe nuk ditën ta mbajnë. Ashtu është. Sepse me këtë, kjo mund të ishte sot anije shkollë, kjo mund të ishte anije muze, Muze. që të krenohesh Po, gjithë Shqipëria dhe gjithë detaria shqiptare. edhe në portet të botës kemi parë anije të tilla që kemi shërbyer, dhe si lokale, në portën. Lokale po lokal, Kjo do histori, ishte- muze. Këtu do të ishin, këtu në bordin e djathtë, do ishin gjithë emrat e marinarëve, Po. dursak të gdhendur me zjarë. Në anë e majtë do ishin të gjithë që kanë shërbyer në këtë anije. Po. Ato kishte gjë më të bukur. Në bord pastaj kafene, punimet bukura që bën ti, punimet tjera që bën Një shoh. motoveliere me 3 dyre, kur ajo mushesh me vela, ma gjë të bukur nuk ishte bashkon. Po na vinë tjerë tu në port më po na shesin Po, mend. me- Ndërkohë që ne kena pasur këto. Nuk din me përdor velat, me çka kështu ka. Pra, kjo unë e shoh që impresionet tënde dhe nostalgjia jote e detarit 50 të vjetër, 56 vjet ndet, fillon kjo anije. Tashi me këtë rast, ne do të bëjmë një homazh për të gjithë detarët dhe marinarët që kanë shërbyer kjo anije. Shumë mirë do të bësh. Është Ti gjë ku- më mirë, unë të falenderoj shumë që Të ke gjithë që kanë shërbyer në këtë anije kanë një respekt të veçantë. Nder e respekt për të gjithë marinarët, detarët, bacmanët, kapitenët, nostromët, të gjithë radistë, motoristë, mashinistë që kanë shërbyer në këtë anije. Unë desha të sugjeroj dhe diçka që juve ju takonte një zyrë, është një zyrë e veçantë që të punosh për këtë punë, që kjo është diçka historike, do ngeli për jetëve një kujtim i parë. Faleminderit. Faleminderit dhe për sakrificat që ke bëti për këto gjëra që po bën. Unë çfarë di, Do t'i kujtojmë, do ta kujtoj do edhe- t'i nderojmë, do sot- t'i respektojmë. sot më ke shliru shpirtërisht, jo për një gjë se nuk pretendoj për diçka, po sa ka mundësi Të kesh shëndet e jetë, edhe t'i kujtojmë të gjithë marinarët. Do të bëj një ditë, të gjithë punimet që kam bërë, ti shohë kushdo. Do t'i ekspozojmë se së shpejti këtë muaj kemi festën ditën e marinarit, edhe do kemi mundësi që t'i shpalosim të gjithë punimet e vlerat e tyre. Faleminderit. Kjo është, pra të nderuar miq, kjo është motobarka Kurveleshi, një simbol i motobarkave shqiptare, të cilën sot po na i shpjegon një nga detarët më të vjetër dursak, veteranët e detit, Nostromo, simboli i flotës sonë tregtare, Murat Reka.